3 e bardhë. Këta quhen vllazëria e zeza, ata vllazëria e bardhë. Çfarë është adrenokromi? Po adrenokroma është në botë humbasin rreth 8 milion fëmijë në vit, të moshës 5 deri 12 vjeçare, të cilët trembën dhe kërcënohen nëpër ambiente të ndryshme të mbyllura nën toksore. Dhe nga frika atyre ju bëhen ato sytë e zeza panda, këtu, dhe prandaj quhen domethënë sytë e rrushës panda i thonë ata. Dhe po të shikoni për shembull këngëtare satanike si Lady Gaga dhe Madonna, shpeshherë i bëjnë sytë në formë, domethënë këto janë mesazhe subliminale që i jepen publikut dhe mesazhe që i jepen njëri tjetrit për adhurimin e këtyre lloj riteve. Adrenokroma kushton shumë, në dienin time është 1 litër adrenokrom kushton rreth 1 miliard e gjysëm dollar. Për çfarë përdoret ajo? Dhe kjo përdoret, kjo krijon varësi, është si puna e heroinës, jo e kokainës, se kokaina mund ta lesh, mund ta përdorësh. Kjo është si puna e heroinës, krijon varësi dhe të paktën një në muaj, patjetër një në 20 ditë këta duhet ta përdorin. Në qovë se nuk e përdorin, ajo jep shumë efekte. Për shembull, një nga këto sataniset e shquara dhe përdoruse ma dhe adrenokromës, është kjo Serbia që organizon Marina Abramovic. Marina Abramovic, kjo është një sataniste e klasit të parë. Janë shumë aktorë të Hollywoodit, satanist, prandaj këta janë me Joe Bidenin, sepse Joe Biden është përfaqësues si satanist dhe si partia demokratike. Për çka përdoret kjo për rini të përjetshme, a? Kjo është një eliksir që domethënë të mban në formë edhe nga pamja e jashtme. E keni parë për shembull një këngëtare Cher. Është kjo këngëtarja armene që është 70 vjeç. Do believe që e kanë atë këngë. Do believe e fati po. Edhe ka dhe nënën e vet rreth 90 e ca vjetë dhe të dyja për moshën që kanë duken shumë të reja. Ka qenë kjo këngëtarja kanadeze si e ka kjo që është këngëtare shuar që ka përdorur shumë adrenokrom. Celine Dion? Po, Celine Dion, se s'po më kujtoheshe. Është Madonna, që ka përdorur shumë adrenokrom, që ka një trup dhe një fizik shumë të mirë dhe nga përdorimi i adrenokromit, sepse të jep dhe energji dhe vitalitet, forcë fizike për të bërë palestër dhe ushtrime. Sigurisht dhe këta akuzohen një për përdorimin e adrenokromës. Dihet që Hillary Clinton i kishte qef në çdo vend që vinte, vizitonte këto streha vurfnore. Dhe në qoftë se ka ardhur ndonjëherë këtu ndonjë strehë vurfnore të Kosovës, them që prokuroria duhet të hetoj, domethënë në qoftë se ka pasur humbje fëmijësh. Adrenokroma merret pasi torturohen fëmijët kur u bëhen ato syt nga frika të zeza, çpohen ose këtu në qafë ose këtu në sy, i futet një shiring dhe të rriqet në qendrën pineale, këtu në qendrën pishore, të rriqet, janë profesionistë ata që e bëjnë këtë, të rriqet kjo. Kjo është përdorur adrenokroma që në lashtësi e kanë përdorur këto popujt e Meksikës së lashtë dhe pasaj kur merret kjo kondensohet, përpunohet me disa lloj mënyrash dhe ashtu si rakia që nga rushi del pika e rakisë, ashtu del dhe kjo nga adrenalina prodhohet adrenokromi i cili pasaj përdoret me pakicë shumë të vogël nga këta. Në qoftë se këta nuk e përdorin, atëherë këta fillojnë domethënë ndjejnë shqetësime, një lloj si ata që s'kan heroin të përdorin, dhe nga pamja e jashtme fillojnë domethënë ne tregojnë se ju bëhen vraga nëpër sy të zakonisht këtu, ju skuqet një sy, ju skuqet një pjesë e fytyrës, fillojnë fishken, rrudhen, plaken, domethënë ndryshojnë